Bukuria vjen nga brenda, kush është atletja gjermane që ndan pasarelën me modelet e njohura. Alice Schmidt konsiderohet si një nga atletet më të bukura teksa ka ndarë pasarelën me Gigi Hadid dhe Irina Shayk. Ajo tashmë ka arritur 4.2 milion ndjekës në Instagram e megjithatë aty nuk ndan momentet e jetës personale, veç jetën e saj atletike. E lindur në 8 nëntor 1998, ishte një antar ekipit kombëtar gjerman që doli e dyta në garën e stafetës 4x400 metër në kampionatin europian të atletikës U20 2017 dhe e treta në të njëjtën garë në kampionatin europian të atletikës U23 2019. Ajo ishte antare ekipit gjerman të stafetave të lojrave olimpike verore 2020, megjithse ajo nuk konkuroi. Ajo është një atlete jashtëzakonisht e talentuar që thotë se nuk i intereson titulli i saj, por fokusohet në vendosjen e qëllimeve më të larta dhe të bëhet gjithmonë edhe më e mirë. 23 vjeçaria e cila ka ecur në sfilata dhe tapetin e kuq, shprehet se bukuria bazohet në opinionin subjektiv të dikujt tjetër që gjykon pamjen e një personi. Dua të besoj se bukuria vjen nga brenda, thotë ajo. Schmidt arriti në gjysmën finale në 400 metrave në kampionatin europian të Munihut në gusht 2022. Ky ishte një triumf për të. Pas pushimit të saj nga atletika në ver pas lojrave olimpike të Tokios, ku mbeti jashtë ekipit olimpik pavarësisht se udhëtoi për atje. Tani ajo po stërvitet për lojrat e Parisit për vitin 2024, ndërsa gjen kohë edhe për të përfunduar studimet. Qëllimi i saj, siç shprehet ajo, është një triumf në lojrat olimpike të Paris 2024.